Territori i Kosovës për datën 5 nëntor 2025 do të jetë nën ndikimin e masave ajrore të freskëta dhe të qëndrueshme me mot pjesërisht të vranët në të gjitha zonat. Në orët e paradites pritet mjegull lokale në disa zona të ultësirave, ndërsa pasdite moti do të jetë me intervale të pjesshme me diell dhe pa reshje. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 2 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale të arrijë deri në 14 gradë Celsius në qytetet kryesore. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi verilindor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën më 5 nëntor 2025 pritet të jetë i ulët rreth 2. Sipas burimeve astronomike lindja e diellit në Prishtinë më 5 nëntor do të jetë në orën 6:07 minuta, ndërsa perëndimi në orën 16:31 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë, 3 deri në 13 gradë Celsius. Podujevë, 3 deri në 11 gradë Celsius. Skënderaj, 2 deri në 12 gradë Celsius. Pejë, 6 deri në 12 gradë Celsius. Prishtinë, 4 deri në 12 gradë Celsius. Gjakovë, 5 deri në 13 gradë Celsius. Malishevë, 6 deri në 12 gradë Celsius. Gjilan, 4 deri në 11 gradë Celsius. Ferizaj, 5 deri në 12 gradë Celsius. Kaçanik, 5 deri në 11 gradë Celsius. Suharekë, 5 deri në 14 gradë Celsius. Prizren, 4 deri në 11 gradë Celsius.